mona më thonë një ndër smundjet më agresive të njerëzimit, e cila është faq kohë më herët. Smundja e tërbimit shkaktohet kryesisht nga një virus, i cili është lysavirus që transmetohet kryesisht nëpërmjet kafshimeve, më qoftë edhe kontakteve tjera. Është e vërtetë që shumica e qytetarëve domethënë nuk janë shumë të njoftuar lidhje me kafshimin ose lidhje me smundjen e tërbimit, edhe vazhdimisht domethënë na pyesin edhe na drejtohen klinikën tonë lidhje me informacionet që mund më jap tonë. Fatmirësisht, në karrierën time nuk kemi pas asë dhe njëra asë dhe më thëmë me tërbimin, duke ditë që një smundje është mjaft agresive, jo vetëm për venin tonë, po edhe për krejt rajonë, nëse më në më thëmë edhe nivel global. Kjo smundje, kryesisht dhe më thëmë, është shfaqet edhe të kafshët e egra, po mirë po transmitimi mund tjetë edhe të kafshët e shoqërimit edhe të njeriu.